participăm în greșat via në të gjendje, po pretem rukën javlen të bësh edhe më shumë se kaq. Pretemin si mik, pretemin si koleg, pretemin si intelektual i shquar i këtij vendi. Unë do të flas për librin Takim me Vetveten, për cilin Anila tha disa element të ti, por do e nis me datën e sotme. 6 marsi është ditëlindja e një prej nobelistëve më të shquar të letërsisë botërore, Gabriel Garcia Marquez. Sot ai do mbushte 97 vjeç, dhe sot në gjithë botën, në të njëjtën orë, fillon shpërndarja e romanit të tij të fundit, Takohemi në gusht. Por, një nga librat e Marquezit ka titullin Të jetosh për të kujtuar, të jetosh për të treguar. Dhe unë mendoj që profesore Temi është nga ata njerëz që ka çfarë të tregoj me jetën e ti, me punën e ti, me përkushtimin e ti, dhe një element i kësaj jete është realisht i përfshirë në librin Takim me Vetveten. Është një libër i cili na rikthen në përmjet tregimit të vetë e Temit, na rikthen edhe ne të gjithve, na rikthen në vetlidhjen tonë, na bën që të takojmë Vetveten dhe të meditojmë për këtë takim me Vetveten. Na bëjmë që të shikojmë se ku është e ardhmja e jonë, e familjeve tonë, e fëmijëve tanë, e kështu me radhë. Dhe lidhur me këtë udhtim jetësor të Hetem Rukës, ky është libri i dytë. Libri i parë është për fshatin e tij, për jetën në fshatin e tij, kthim në vendlindje. Libri i dytë është Takim me Vetveten, dhe është edhe një libër i tretë, të cilin e lexoj pjesë-pjesë po e shkruan në Temi, që pritet të jetë në të ardhmen për sa i përket të jetës shoqërore, politike e tjere tjere. Unë jam habitur duke lexuar që librin e parë të Temit për vendlindjen, mënyra se si shkruan, dashuria me cilën shkruan, sinceriteti me cilën shkruan. Në letërsi më shumë, po edhe në publicistik jo pak, sinceriteti është një element bazë dhe është gënjeshtra, është gjëja që njihet më shpejt në letërsi se sa kudo tjetër. Një shkrimtar që gënjen vetveten, gënjen lexuesin, ai nuk është shkrimtar. Hetem Ruka ka një sinqeritet të jashtëzakonshëm. Nuk i vjen zor të tregoj varfrinë e tij kur ishte fëmijë. Nuk i vjen vështirë të tregoj në jetën e tij gabimet vogla apo të parancishme apo të rëndësishme, sepse ai do të jetë i hapur me zemër me lexuesin. Dhe kjo është një merit e jashtëzakonshme e këtij libri të Hetem Rukës, merit të cilën nuk mund ta tu akushtojmë të gjitha botimeve që qarkullojnë, jo të gjitha, po as 10% të botimeve që qarkullojnë në tregun e librit shqiptar. I pari tjetër i librit është dashuria për njeriu. Tarifa foli për librin e parë që humanizmi i librit në pikpamje shkencore. Ndërsa në këto dy libra, sidomos në librin e dytë, dashuria për njeriu ose humanizmi është leitmotivi, është ajo fija e kuqe që përshkon çdo detaj të librit, çdo kapitull të librit, çdo histori të librit. Është dashuri për njeriu, për jetën dhe nga lindja deri sot dhe nga sot e deri në gjithkohën që këto libra do jetojnë, dhe unë mendoj se do jetojnë shumë më gjatë se sa një jetë njerëzore. Ndërkohë, këti pari dytë i librit është dashuria për të dijen. Për të dijen dhe dijetarët. Dhe jo në kuptimin thjesht njerëzor, shoqëror, atë e ka që e ka e Temi, po në kuptimin e respektit për njerëzit e dijes. Sepse ata janë që i prinë shoqërisë. Qofshin këto dije të shkencave të natyrës, të shkencave ekonomike, të shkencave filologjike, sociale, etj. Po këtu flas për e Temin, përsa i përket shkencave
të sakta shkencës dhe në mënyrë të veçantë shkencës biologjike. Dhe në këtë aspekt, unë mendoj që Ethem Rruka shpreh përveç vetvetes, madje mundohet të shmanget her pas here nga vetvetja, të jetë sa më modest, por të shpreh një respekt të jashtëzakonshëm për ata që e bën Ethemin ky që është. Që nga mësuesi i klasës së parë edhe deri te profesori i fundit i shkencave të natyrës, apo te profesorët në Francë, apo në takimin me profesorët të tjerë në konferencat botërore kështu me radhë. Dhe ky respekt e bën Ethemin vetë të respektueshëm. Ashtu si që përmendi Tarifa, që është një intelektual me impakt të jashtëzakonshëm shoqëror, dhe kjo është një merit e madhe dhe një ëndër për çdo intelektual. Tipari tjetër i librit, për mendimin tim, është mirënjohja. Populli thot, mos mirënjohësi është biri batakqiut. Në këtë libër, unë mendoj që kemi një poem mirënjohje. Ethem Rruka shkruan me aq dashuri për njerëzit që i kanë dhënë dorën në rrugë, megjithse ai me vullnetin e tij, me këmbgulen e tij, ka qenë njeri i cili i ka hapë rrugën vetës. Po ama, në këtë rrugë që ja ka hapur vetës, ka patur edhe miq, edhe njerëz të cilët i kanë treguar rrugën, të cilët e kanë mbështetur, të cilët kanë shprehur entuziazmin për arritjet e tij, dhe Ethem Rruka është mirënjohës deri në kulm, që nga profesorët e Tiranës e deri tek profesorët e Parisit. Dhe përveç të tjerave, mendoj që një nga elementet e librit po dhe të vetë autorit librit, është vullneti për të kapërcyer vështërsitë. Vullneti për të kapërcyer vështërsitë dhe për të qëndruar me këmbë në tokë në çdo moment të jetës, në çdo moment të punës. Duke natyrisht, duke ja njohur vlerat vetes, me modesti, por duke ja njohur vlerat vetes, sepse modestia e tepruar që u bie viz vlerave të vetvetes, nga njëherë kthehet në të kundërtën. Dhe këtu kujtoj një rast shumë interesant, një bisedë në tren, por që flet shumë. E pyet dikush në tren, ku shkon mordjal? Shkojnë Tiranë. Pse? Jam emëruar profesor në fakultetin e shkencave të natyrës. A, pas ke mik të madh. Dhe te mi thot, po, është mik shumë i madh. Po kush është ai diploma ime me të gjitha 10? Ky është njeriu që ndeshet me vështërsitë, përballet me vështërsitë dhe fiton mbi vështërsitë. Dhe tani të kthehem te pak më shumë tek zanati im prej publicisti apo njeriu të letrave. Mjeshtria e të shkruarit të këtyre dy librave mua më ka befasuar. Anila e tha që Ethemi shkruan shumë rrjedhshëm, shumë bukur, shumë thjesht e tjerë e tjerë. Unë mendoj që Ethem Rruka ka një narrativ të jashtëzakonshme dhe nga njëherë kur po lexoja librin, mendova dy gjëra. Shkruan aq sakt sa të duket si kur të merë për dore dhe të qonë të ajo obori të porta e shpis në Turan, të o gjaku që nuk nëzirë ty, të saksit e borzilokve të nënës të cilët tashmë janë tha dhe kanë betur saksit bosh e tjere tjere, si kur të merë për dore dhe të qonë në shkallët dhe auditore të shkencave të natyres, si kur të merë për dore dhe të qonë në ato laboratorët e jash zakonshëm shkencor të Parisit, dhe i tregon me një saktësi të jashtëzakonshme dhe me një vëmendje të jashtëzakonshme sa unë njëherë kam pyetur Ethemin, ore, ke mbajtur shënime për gjitha këto? Dhe përgjithsisht Ethemi mban shënime, po jo për këto që ka ky libër, mban shënime për ato elementet shkencore. Po këtu është një kujtese mirëfillë dhe një kujtese jashtëzakonshme e cila përsëri vjen nga dashuria për jetën dhe nga dashuria për njerëzit me të cilët ka jetuar. E dyta, gjuha e përdorur në këtë libër,